çfarë paneli ka mund sot? Nuk e di a ja vlen tani se misionin tani apo të marr ato që janë regjistruar prapa kamerës. Sot do flasim për Çeflind dhe kemi marr katër përfaqësues që janë shumë të veçantë, njëri më shumë se tjetri, përfaqësojnë katër qytete të ndryshëm dhe do na thonë se vërtet sipas statistikave, Tirana, meqense ka dalë në vendin e parë si vendi që ka më shumë Çeflind, a është vërtet apo jo? Do flasim për Korçën, për Gjirokastrën, për Durrësin, për nuk e di, harrova Çaharova, Elbasanin i prezantoj me një herë Enis, Aurel Thelimi, mirë se erdhe. Kënaqësi. Klodiana Shala, përshëndetje. Bruno Polo Gati, mirë se erdhe. Mirë se gjeta, përshëndetje. Dhe Tea Dupi. Tani, thoni çfarë e qytetit përfaqësoni. Tea, ti nga Durrësi e dim. Tashmë... Nga Durrësi dhe ti nga Durrësi dhe mendoj që emisioni mbyllet këtu. Bruno? Përfaqësoni Vlorën. Përfaqësoni Vlorën. Vend bregdetar shumë i bukur dhe që shumë njerëz e preferojnë vinë shpesh. Klodiana, ti që je Tiranës, je e lumtur që keni dalë në vend tonë? Preferojmë Vlorën edhe Durrësin? Ëh. Vlorën e bindur që po. Ai është krenare që Tiranë. Vlorën, jo, erë se këto Vlorës. Ti të ndërrish çun bab, kështu jo. Ni kanë më ato vlonjatët janë çik shumë mendje më dhënë, bëjnë siguria kopë, kështu që janë. Sian, ëh. Ndërkohë që kemi edhe Korçën, që zbut pak situatë. Ne Korçë. Një qytet që gjithë panelet e dim tash që ka marrë zhvillim në dimër dhe në verë. Kështu që jam krenar që vini në qytet. Pra të punë edhe Vlora. Ka marrë zhvillim nga të ardhurit në Korçë. Ashtu. Nga të ardhurit në Korçë, ëh? Po, se nga Korçarë. Nga të ardhurit, po çdo qytet është bërë me të ardhur, edhe Tirana nëse gjithë ne po e bëjmë Tiranën. Mirë, ne kemi... Po, tani, para se të nisim bisedën, do shohim statistikat që kanë dalur e pastaj do kthehemi në studio për t'i komentuar. E ndjekim. Çefi në Tiranë. Këtë nuk e thon Tironësit, por e thon statistikat. Tirana nuk është vetëm kryeqytet, por edhe epiqendra e argëtimit dhe çlodhjes në Shqipëri. Edhe për vitin 2017, statistikat nga Instat tregojnë se Tirana mban rekordin e shpenzimeve në kategorinë art, argëtim dhe çlodhje me 4.8% të totalit të shpenzimeve të këtij qarku. Pesha që zënë artet, argëtimi dhe çlodhja në totalin e ekonomisë së vendit ka shënuar rritje. Sipas Instat, artet, argëtimi dhe kultura kontribuan me 3% në vlerën e shtuar bruto të ekonomisë. Kjo ka bërë që shpenzimet për argëtim të jenë rreth 40.6 miliard lek ose 325 milion euro. Në degën e ekonomisë art, argëtim dhe kultur përfshihen një sër aktivitetesh. Shfaqjet artistike deri tek aktivitetet e lojrave të fantit dhe basteve, nga aktivitetet në muze dhe biblioteka te palestra dhe aktivitetet e tjera të shlodhse. Po cilat janë qytetet e tjera më qeflie? Renditja nuk ka ndryshuar shumë në krahasim me vitet e mëparshme. Edhe pse mbahen për kurnac, kur vjen puna në argëtim, gjirokastriktët nuk e shtrëngojnë dorën, ata renditen të dytët. Kjo degë ekonomisë zgjidhet më përpara në gjirokastër 3.2% në totalin e vlerës së shtuar të ekonomisë së qarkut. Ky qytet duket e ka pasur një rritje ose më sa kanë harxuar më shumë për argëtimin e tyre, duke qenë se në vitin 2015 ishte vetëm 2.6%. Së treti, rendisim Korçën. Qarku i Korçës renditet i treti dhe është ndërruar në vitet e fundit si destinacion kryesor i turizmit kulturor, me vizitor të shumë të vendas dhe të huaj. Vlera e shtuar brutu nga kjo degë ekonomisë në qarkun e Korçës prej 2017-ës për llogaritet 2.9%. Aktivitetet në këtë degë të ekonomisë kanë pasur tendencë rritëse. Por ndryshe nga qarqet e mësipër me vlonjatët kanë kufizuar qefet në vitin 2017, vlera e shtuar bruto për këtë degë të ekonomisë shënoi 1.9% të totalit. Ndonëse qarku i Vlorës është një zonë turistike e frekuentuar, njerëzit kanë mbledhur dorën me shpenzimet për art, argëtim dhe çlodhje. Vendi i Vlorës është zëvendësuar nga Durrësi dhe Lezhë, të dyja destinacione turistike. Në vitin 2015, Durrësi renditej në vend të 7 për sa i përket peshës së argëtimit në ekonominë totale të qarkut, ndërsa në vitin 2017 ka përceu 3 vende për të renditur i katërti. Qarqet me shpenzimet më të ulta për argëtim janë Kuksi me 1.6%, Elbasani me 1.5%, Berati me 1.3% dhe Fieri me 0.9%. Të fundit e klasës në argëtim mbeten Dibranët. Në qarkun e Dibrës, degë ekonomisë për arte, argëtim dhe çlodhje shënoi kontributin më të ulët në vlerën e shtuar bruto të këtij qarku me vetëm 0.6%.
Së fundmi, kemi një pyetje. Dhe ka disa njerëz që thonë që qefi do lek, por edhe mundësi. Çfarë po ndodh në Shqipëri? Jemi me zona qefli apo kjo varet nga mundësitë që na ofron vendi ku jetojmë? Kur them unë që ky panel duhet të regjistrohet, teksa kemi insertë dhe teksa kemi reklama, nuk e di. Doli atëherë Tirana, Durrësi ka dalë në vend të shtatë. Po. Pyetja ime është Tirancët e bëjnë jetën e natës në Tiranë. Po, këtë pyetje po i bëj edhe unë. Çka Tirana të shqetësohet? Se janë Tirancët të kurtu. Po Tirancët ju mirpresin. Kjo është shumë atë, se ne trokitëm në derë në fakt, edhe pritëm që të hapni derë. Çfarë ndodhi? E hapën derën, a? Në dyrë që u bën disko, u prishën shtëpia, në dyrë që u bën restoran. Po na pse kush e bën? Faleminderit shumë për këtë pritje. Faleminderit shpejt. Është kënaqësi. Qyteti është ai që ndohet edhe për jetesën, për jetën e natës edhe. Që edhe ne nuk mund bëjmë përjashtim. Tirana është vendi ku mbledh të gjithë rrethet. Fillimisht të gjithë e dinë që janë studentët ato që e zhvillojnë. Duke qenë në shkollë të rinj, më të lirshëm. Se mbaj mend kur isha unë studente, unë u di në një shoqëntë me Tiranë se të ke dalë jetë natë. Kështu që e kishin ëndër. Po në Durrës, si është argëtimi? Si bëjnë qefin durrësakët? Po, unë kam vite që jam shkëputur për të vërtetës, po të gjithë miqët e mi, fisi, brezi i ri, në Tiranë takoj. Së fundëmi ka lokale, tani s'po përmendë emra, që janë me live edhe janë shumë të frekuentuar, edhe në verë që ka këngëtar të ndryshëm që ftohen, ose dhe aktivitetet që kryen në ambient të hapur, është qytet pa diskutim. Kështu që e meriton vendin e parë, si mendon? Ja në vend të parë, se Tiranë si të rjetën të shkretën Durrës, me bukme vete kanë shku. Tiranë? Unë Durrës e njëre kam pa. Një time. Kështu që mos e nga tërë. Kështu që e bo qefin Tiranë, man. Dhe sa sjarojnë këto pyetje është shumë e qartë. Janë mundësit, apo është mënyra e tjetuar? Atere, ju kërçarët, si përgjigjeni? Mendoj që mënyra e tjetuarit në Tiranë është e tillë, duke ditur gjithë që Tirana tani është metropol. Të lëmë shaka. Të gjithë kanë, mua më vjen mirë që gjithë qytetet e Shqipërisë kanë marrë një lloj zhvillimi. Unë jam korçar dhe nuk është se jam aq fanatik, gjithmonë kam gjykuar drejt për vlerat që ka një qytet. Dhe është një qytet që ka artistët më të mirë në tregun muzikor. Është një qytet që ka artistë shpirt mirë, në kuptimin që krijojnë marrëdhënie me institucionet që ftohen, që kanë dhe mundësi që ne vëhemi her pas here dhe unë për shkakun gati e kam shëtitur gjithë Shqipërinë, nuk mund të bëj një lloj klasifikimi të tillë që Durrësi apo Tirana apo Korça apo Dibra, më vjen keq. Duke marrë parasysh që dhe kushtet ekonomike të një shteti ku jetojmë janë të tilla. Të lëm fasadën, të flasim realisht. Jo çdo njeri mund ka mundësi të bëjë një jetë aktive, pavarësisht se korçarët janë tradicional, më vjen mirë që Gjirokastra renditet në vend. Ja, për shembull, dalim te Gjirokastra, nuk kemi një përfaqësues Gjirokastrës, sot po thon ka dal Nami, Barçaleta dhe shumë Kërnac absolutisht. Që janë Kërnac, por çefin e bëjnë. Si ndigjuam të thon nga instati thuhet ekonomikisht shpenzimet që dihet dhe në Gjirokastër janë turistat që kanë blerë, jo se janë Gjirokastër. Nuk janë vendasi, domethënë. Që dalin. Ja, mendoj se vendasi. Pastaj stati nuk i ka bërë më llogarit. Në çdo qytet. Por po të shikosh atë që thot Aureli në aktivitetet që bëhet, populli vet është ardhashës. Nuk është se nuk e duan artin apo jetën e qefit apo këtu nuk ka pastaj ndarje, jo Durrësi, jo maratonën e këngës qytetare dhe i kanë parë të gjitha qytetet kanë parë. Është vërtetë. Po mundësit janë në Tiranë. Ju vlonjatë si e keni hallin tani me qefin? Vlora është një qytet që ka bërë një ndryshim drastik nga të gjitha pikpamjet dhe ka këto vitet e fundit ka shumë jetë natë, qoftë në dimër, qoftë në behar. Në behar dihet pasaj patjetër se ka jetë shumë, por se di, unë them që Vlora ka këto vite ka ecur shumë me jetën e natës dhe aktivitetet pafund, plus hapje sezonit njërësh një nga eventet më mrekulli që themi dhe Aureli ishte këtë vit. Po kam qenë këtë vit në Vlorë. Bëhet Nami, vin turist nga e gjithë
besoj tani nga gjithë bota. Ka turist, sepse ka turist, po, është bër edhe vetë dhe jo, dhe vetë Vlora nga që ka marrë një ndryshim me këto ndërtimet, rruga Lungomari ka dhënë shumë hapësirë, edhe jeta e natës është zhvilluar më shumë, ndoshta para shumë vitesh, jo para shumë vitesh, po para 6-7 vitesh s'kishte jetë natë ose ishte shumë pak tani, pothuajse të gjitha lokalet e që janë në Lungomari bëjnë jetë natë dhe unë them që duhet të ishte e dyta ose e treta Vlora në krahasim. Jo, mos harojmë që zhvillimi nuk është vetëm në marrëdhënie me lokalet, se ne nga Tiranësat jemi qytetëruar që nuk po hamë më. Po shkojmë dietik tani, edhe në për turizëm edhe. Po mos harojmë një gjë, që ka prioritete të ndryshme sepse dihet që dhe shqiptarët që jetojnë jashtë Shqipërisë kanë periudha që rikthehen. Për shembull, unë duhet të flas për qytetin tim, me që sot duhet përfaqësoj Korçën. Korça ka një zhvillim artistik të shumë të me benefite shumë të mira. Unë shikoj teatrin e Korçës, çdo javë ton aktorët më të mirë. Kjo tregon që buxhetet e këtij teatri që varen nga bashkia, varen nga sponsora individ të veçantë, kjo nuk dihet sepse unë nuk është se jam menaxher në teatr. Shikoj që kanë po thith ajkën e kulturës, ajkën e artistëve. Domethënë normal që është privilegj një qytet të tillë të vesh shikosh një teatr me hyrje. Bazën pra në realitet, si Tirana, Korça, Vlora dhe kudo ku ka turizëm, zhvillohet edhe qyteti. Se duhet të kemi parasysh edhe nga vinë dhe janë gjithmonë të ardhurit në sensin pozitiv turistët që e bëjnë vendin. Dhe pastaj do bëj një pyetje shumë të thjeshtë. Bashkohe zhvillohen. Duke hequr petkun artistit, do bëj një pyetje shumë të thjeshtë. Këto qytete zhvillohen natyralisht apo për krah nga politika? Kjo është një dilemë shumë e madhe. Tani, Korça nuk mund zhvillohet natyralisht sepse bazën e ka qytet, kulture, artistësh e gjitha. Mendoj që subvencionohen shumë, janë disa qytete që subvencionohen shumë nga politika. Jo, ka shumë, ti e di shumë mirë sa turist ka Korça. Absolutisht. Çdo vit dhe më tepër dhe detyrohen pastaj edhe vendasit vet. Por ka dhe qytete të tilla si Shkodra që s'ishte fare në statistikë, që është nga qytetet me një infrastrukturë shumë të mirë. Edhe Shkodra nuk doli shumë lart. Me një rreth artistik, me artista shumë të mirë, me një zhvillim ekonomik, edhe një kulturë shumë të mirë artistike. Prandaj po them. Është vërtet. Se Tiranë dietik, ja. Unë shoh Klodianën tani që ka zënë pozicion, duke si vend i parë që do të flasim për Tiranë. Tirana është kryesh qytet. Po flasim për Tiranën, vërtet Tiranë si Tiranë unë. Mundësia më e madhe. Të patë njerëzit janë shumë të lirë. Mundësia që të udhtojmë qoftë në Europë, qoftë në botë dhe kur bëhet fjalë që ne këndojmë këngë popullore, sidomos të Shqipërisë mesme Tiranëse, Tiranësi shoku. Pra, e meriton, po... Për mua e meriton. E meriton, ha? Për mua, po. Ja, ishe vetë dasma e mikës tonë, ku shë mbajti dasmën të rafë. Edhe bërë këshu, ku shë mbajti dasmën. Ja, se për e të punë, po të jeshtë njëtën aktive të muzikës live, ja, Teja për shumë është një person që e një mirë në natën me live-it. Jo, është shumë e muzikës. Pikërish, pra, pikërish. Kështu që pra ne vëdhem ti lëmë shihet individuale të mua. Unë doja fakt të përfaqësoj te Teja Dursin sot, por më shumë duket se do përfaqësohesh bashkë me Klodin Tiranë. Jo, nuk ka lidhje. Muzika e Shqipërisë mesme është ajo që është dhe ne duke qenë Ballkanas. Do shkojmë gjithmonë aty, se ne përfundojmë. Ti shkon në një koncert edhe në një shfaqje shumë të mirë dhe të arrir artistikisht, dhe po u futallava në fund ti aty duke shpërthyes, se ti ashtu vjen, je eduku me breza. Kjo s'ka lidhje më. Por Shkodra ka muzikë të shkëlqyer, Korça gjithashtu. Gjithë qytetet. Vlonjatët kanë këngët e veta karakteristike, polifonia është perl, është perl, domethënë. Ti vërtet nuk kërcen dot maj tavolinës, po e shijon si muzikë. Muzika veriore është shumë e bukur, mirë ditore, veriore, po. Prandaj mote, po nuk është vetëm muzika ajo që jep jetë individit. Jo, janë individ, janë individ. Tirana është qyteti, është disa qytete të caktuara sepse është pak dilematike. Dhe ne duhet ta ngrem zërin, jemi në shekullin 21, nuk duhet të flasim më me fanatizëm. Jo, Aurel, në gjithë botën kryet qyteti është. Tani ti këtu ke qeverinën, janë disa qytete që janë nuk e meritojnë të jenë, ka edhe disa qytetesh nuk e meritojnë të jenë në atë nivel, jo vetëm statistikor, po realisht. Durrësi për shkakun ka qenë afër Tiranës. Pse çka ka Durrësi? Në fakt është edhe unë shumë herë që nuk ka rrinë ndonjëherë. Njerëzit janë të zhvilluar, para ka. Diku është problemi Durrësit. Se unë kam ndetur disa kohë në Durrës për efekt punë, shkoja dhe vija. Dhe nga ora 1:30 deri në orën 5 gjithë dursakët ikshin. Klejnë gjumë? Pa, se ku jeni më kur vini?
Jo se sa po u larguan pak dhe shenjat e jastikut në studio. Jo të fletë me. Të ndodhe ka përshtypje në çdo qytet, ta që është... Në Vlorë, fletë ka shumë këtë pesë. Jo, në Tiranë s'flim për shumë. Përveç Tiranës, përveç për qytetit, me ndoj se çdo qytet tjetër besoj se e njëta gjë. Ju të detit më duket se lodhen nga dielli. Mos mendo se qytetet tani ka. Jo, po janë në verë, për shkak të fare shumë të ardhur, duhet të prapë njerëz që jetojnë nëpër qytete aktualisht janë mbi moshën vegetare, kështu që normal janë më mendimtar, janë më kurativ në marrëdhënie me familjen. Se për shembull në Korçë ja vlen të rish brenda apartamentit, ke një sobë me dru, ke një kitar, ato ushqime tradicionale që ne vdesim turshit. Sot jemi sofistikuar me një telefon i thua Teas ose e Klodit, e kalojmë mbrëmje nga familja ime dhe kalon një mbrëmje shumë të bukur. Por prap zhvillimi i një qyteti nuk është nga individ, është shumë më. Vetëm jo nga individët, po jo edhe nga ata. Që në gjithë botën, në gjithë botën, kudo që ta shohësh kështu është. Ja, një qytet i vogël që ka njerëzit e vet, nuk mund të bëj jetë natë. Aq është. Aq është. Lutë që automatikisht ti vishesh me petkun e gjykimit. Është vërtet. Pak u mshiu çunë xhaj tani, ne erdhëm. Kjo është gatimi. Jo, por është në gjithë botën, jo vetëm tani. Po, po, po. Dhe ndryshe një qytet si Vlora, çaj gjallëri e kanë verë, nuk ecën dot. Ka një periudhë shumë të bukur Korça, që për shembull që duke patur të tillë kulturë mbi fenë ortodokse muslimane, një traditë shumë të mirë, mund të them që ditën e Pashkës, që varet ku bie, mund të them që gjithë Tirana është në Korçë, domethënë dhe muzikantët më të mirë, dhe artistët më të mirë, domethënë krijojnë shfaqje në atë qytet, domethënë është një zhvillim i menaxhuar mirë, jo nga qytetarët, nga tash dhe një. Por për sa i përket qytetarëve, unë do në çdo qytet duhet të rritet vëmendja, duhet të rritet vëmendja sepse që të bësh klasifikime të tilla, s'mund të bëhen sepse ka infrastruktura shumë të bukura në Shqipëri që duhen shfrytëzuar. Vërtet. Akoma më mirë dhe fiton lekë dhe harxhon lekë sepse po politika këtë pjesë. Po, prandaj vëmendja është nga politika që këto qytete kanë. Si të rast ti do, sido që ti nuk do ta krahasoj me Tiranën. Kryeqyteti është kryeqytet. Më lejon të ndërpres për pak minuta publicitet që të rikthehemi pas pak me bisedën tonë kaq të zjarrt. Publicitet.